Mirëmëngjes, mirë se vini në vilën 24. Uroj të keni nisur një ditë të bukur sot dhe mbi të gjitha të jeni mirë me shëndet. Jemi në këndin e kuzhinës me Idën Duararte plot ide për të na thënë edhe sot. Po çfarë të gatuajmë sot për Dreko Ida? Sot kemi një lajm të mirë. Pa hë. Është fundjavë. Pse fundjava nisë që mëngjesin e së premtes? Që në mëngjesin e së premtes, i bëjmë recetat enkas për fundjavë. Do të përgatisim një kek shumë të thjesht, shumë të thjesht. Sa për bërës janë 1, 2, 3, 4, janë një sekonde e që dhe gjallë pincelë, pak të pjanura në grotë, të shkri. Normalisht duhet në temperaturën ambientit, por ne për ta përshpejtuar pak, në pjanurën e vakët aty që të ngrohet pak. Dhe çfarë kemi sot? Kekun si që tash, cili ka 1, 2, 3, 4, 5 përbërës dhe kemi dhe qoftet me patate të cilat janë me patate dhe me djath. Wow! Me thënë kanë edhe Deri patate këtu, dhe djath janë fantastike. Bëra si e surprizuar, po patate me djathin do me thënë me nuk djath, ka surpriz po në djath, po ha, pas kanë shumë djath, dakord. Kanë shumë djath, kanë 100 gram djath kaçkavall dhe kanë edhe 200 gram djath guda. Bashk me 800 gram patate dhe 3 vezë. Rigon, më fali, origon, majdanoz i freskët dhe piper të zi. Po aty çfarë ke? Këtu kam cornflakes. Po. Të cilat do të na duhen për? Do të na duhen për t'i lyer nga jashtë. Ua, sa interesante. Kjo është vërtet një surprizë. Po pra, prandaj e thash. Do t'i lyejmë nga jashtë me do bëjmë bashkë cornflakesin me me galetën. Bukur. Me panko. E qoftë duam shumë, pa. Edhe Ida sjell receta të ndryshme. Po kemi gatuar këtu në vilën 24, qofte me perime, me shije fantastike, nga më të ndryshmet, nga më të larmishmet edhe perime që ndoshta se keni imaginuar kur se mund të realizohet qofte me to, Ida i ka sjell në receta fantastike. Patatet, e dim që qëndrojnë shumë mirë në atë trajten e kroketës, për shembull, edhe i kemi sjell gjithashtu, por këtë herë që nga një recetë shumë originale e qofteve me patate, që ju ftojmë t'i gatuani edhe ju në shtëpi. Shohim të gjithë përbërësit që nevojiten dhe, pse jo, i përgatisni sot apo gjatë fundjavës si një recetë shoqëruese e mishit që do të përgatisni, apo e peshkut, apo e pulës, apo e një supe që mund të gatuani gjithashtu. Hajde, kemi alternativa të tjera me çfarë qëndrojnë mirë dhe kombinojnë mirë. Apo vetëm këto qoftet edhe sallata quhet vakt. Qoftet dhe sallata quhen vakt, janë shumë mjaftojnë sepse kanë edhe djathin, kanë edhe patatën. Tani nëse doni që t'ia shtoni pak shijen dhe të kemi edhe atë shijen e mishit. Po. Le të themi. E duam në përgjithsi në shtëpitona. Po, i shtojmë edhe pak salam, pak proshut, çfarë të kemi dëshirë. Dhe, ja, bëra gati unë se porria po merresha me Instagramin, ndërkohë që kisha harruar djathin. Blogera, ushimi që merret me Instagramin, çudi e madhe, sigurisht që do të kaloj kohë në Instagram për të qenë në komunikim me ju, edhe ju jemi shumë falënderuese të gjithave ju që na shkruani, na komentoni, edhe ndaj mendime për recetat, një komunikim i vazhdueshëm e intensiv me Idën kryesisht për recetat që ju i gatuani dhe ju dalim fiks siç e shihni këtu në vilën 24. Ne gatuajmë në një transmetim të drejtë për drejtë, ju shihni të gjithë procesin e punës dhe jam e bindur që në qovë se ndishtë një atë hap pas hapi. Duke patur parasysh ato sekretet e një recetet mirë, do të keni atë që ju dëshironi dhe receta do të ketë një rezultat të shkëlqyer, sepse recetat e Idës janë të thjeshta. Ndonëse ju shihni shumë për bërës të organizuar në tasat vegjel, kjo për lehtësi, për ta prezentuar si që duhet e recetën për ju. Por në shtëpi tuaja nuk po duhet që të bëni kaq e në pisa po kaq rëmuj, sepse ju organizojni vetë në ambientin tuaj, por receta do dalin perfekte. Këtë ua them me bindje të plot dhe nuk duhet të jeni shef kuzhine. Edhe në qoftë se keni gjithë jetën që gatuani, po vjen një moment që mbarojnë ato idet, edhe pse të shkosh gjithmonë tek recetat që i përgatit në shtëpi kur mund të sjellësh një aromë apo një shije ndryshe. Ndërkohë që unë flas, Ida ka nxituar nga njëri kënd, nga njëra recetë tjetra. Po, sepse nuk janë zjerë akoma patatet, nuk janë zjerë akoma patatet. E bëre provën. Po, e bëra provën, duan edhe pak, kështu që qoftet me patatet do t'i bëjmë në pjesën e dytë të emisionit, ndërkohë që për pjesën e parë të emisionit, do të përgatisim këtë kekun që është vetëm me 1, 2, 3, 4, 5 përbërës. 5 përbërës pse? Sepse keku ka
qumësht të ëmbël të kondensuar. Sa qejf e kam. Ja. Që ka qumështin, po. Ka dhe sheqerin, do me thënë automatikisht me një përbërës, ne kemi hequr dy. Po, kemi mbuluar dy përbërës, edhe qumështin, edhe ëmbëlsuesin, po themi që mund të jetë sheqeri apo mjalti. Në këtë rast, Ida ka zgjedhur qumështin e ëmbël të kondensuar, që është fantastik, në fakt dhe t'jep një rezultat të shkëlqyer në disa receta, është pikërisht ai që duhet. 5 përbërës, një kek fantastik, gatuajmë sot në Vilën 24, juftojmë ta gatuani edhe ju në shtëpi sot edhe ta keni për të gjithë fundjavën. Shohim përbërësit që nevojiten për të gatuar këtë kek me qumësht të ëmbël, një filxhan çaj me miell, farina, 2 lugë gjalp, 350 g qumësht i ëmbël i kondensuar, 4 vezë, 100 g lajthi. Në fakt unë kisha shtuar vanilje në recetë. Edhe e hoqa. Po mirë. Sepse e ka mielli. Pra sot Ida ka përzgjedhur një produkt që vlen për dy. Po. Si fillim, qumështin e ëmbël të kondensuar që vlen edhe për qumështin edhe për ëmbëlsusin, edhe miellin. E vërtet. Që është edhe mielli edhe vanilja. Do me thënë që kam miellin këtu që është Farinap, kështu quhet, Farinap, sepse është mielli që fryhet vetë nga kompania Atlas. Ky ka dhe vanilje, do me thënë, kemi dhe plurin pjekës, kemi dhe mjelin, kemi edhe vanilje. O, që nga tre, për tre. Pa. Kështu që jemi në regull. Kemi rahur vezët bashk me qumështin e ëmbël të kondensuar. Do të shtoj këtu, do të shtoj dy lugë gjalp dhe pjesën tjetër të gjalpit do të mbajt për të lyer tavën. Ja, kështu. Po të doni, shtoni lajthit, po të doni, nuk i shtoni. Nëse do t'japin shumë shije edhe vlera. Ne gatuaj me miellin Atlas, pa, një markë e cila sjell cilësi në shtëpi tuaja. Mielli që gjendet në çdo familje shqiptare për të përgatitur receta të ëmbla e të kripura, por veçanërisht, ky miell vjen shumë i kompletuar dhe ka një rezultat fantastik në receta. Ja, edhe si që ta Ida, është një produkt që i ka tre produkte. Pra mbuloni tre produkte. Edhe vaniljen, pra aromën e mirë, por edhe është edhe fryrës. Fryrës i brenda baking powder. Si e shqipëruam këtë baking powder, Ida? Si e shqipëruam? Plurë pjekës. Plurën pjekës. Po, ja. U bë, do të shtoj edhe lajthit. Lajthit i keni opcionale, po të doni shtoni, po të doni nuk i shtoni. Ja, kështu. Tani do të atrazoj dhe do të ashtoj me njëherë në tavë për të pjekur. Kaq është shumë thjesht. Me kaq pak përbërës ne përgatisim një kek shumë të shijshëm. Kaq pak përbërës edhe në një kohë shumë të shkurtër, siç e pat edhe vetë për përgatitjen e këtij keku. E vendosni të piqet, edhe shtëpia do të ketë një aromë fantastike, aromatizuesi më i mirë natural për mendimin tim në çdo shtëpi, është një ëmbëlsirë. Aq më tepër që është me pak përbërës edhe do të ketë një rezultat të shkëlqyer. Dhe do ta pjekim për 40 minuta me 180-190 gradë. Kështu, ja të shtoj pak... Tavë të vogël o Ida? Jo, mjafton. Ja do të shtoj pak... Tjedi. Do t'i shtoj pak miell këtu që të krijojmë këtë shtresën, ose mund të përdornim edhe sprayin, po, ja edhe me përzonjat që nuk e kanë, me gjalp, barojmë punë, shtu. Në këtë rast është e lehtë, edhe në qoftë se e luajmë me gjalp, tavën, nuk ka, ndoshta nuk do të ketë kështu situata të papritura, sepse është kryesisht e lëmuar. Për ato tavat me forma, për të bërë një kek me forma, aty është edhe sfida e vërtet, edhe spray është një zgjidhje fantastike. E shtojmë keku në tavë dhe do ta vendosim në pjekje. E përsërisim edhe një herë? Po. Për sa gradë? Do ta vendosim me 180-190 gradë për rreth 40 minuta. Ja, baroj dhe keku. Pra, plurë pjekës, qumësht të ëmbël të kondensuar, 4, jo më falni, miell Farinapi cili ka dhe plurin pjekës brënda, qumësht të ëmbël të kondensuar, një kuti, 4 vezë dhe lajthi, dhe 2 lugë gjalpë.
kaq. Ja, i shihni edhe grafikisht me këta përbërës. Do të merrni këtë kek fantastik nga Villa 24, shkojmë menjëherë në propozimet e shkëlqyera të Komodita Home me çmimet më të mira. Arredoni shtëpinë tuaj dhe merrni gjithçka ju nevojitet për ta bërë jetën të bukur edhe të lehtë për të shijuar çdo moment. Komodita Home, ndjehu komod. Në kuzhinën e vilës 24, përgatisim receta të kripura të ëmbla çdo ditë. Keku që gatuam në pjesën e parë është gati për t'u shijuar. Ka një aromë fantastike dhe është vërtet e receta më e mirë që mund të përzgjidhni me vetëm 5 përbërës për një kek të shkëlqyer që ka një rezultat jashtëzakonisht, siç e shihni. Atëherë, të vazhdojmë recetën e kripurën dhe pastaj të tregojmë edhe kekun, si thuam. Ti e di. Kemi patatet, 800 gram patate ose 1 kg. Të cilat i kemi zier dhe i kam shtypur me pirun. Dhe ndërkohë do të shtoj tek patatet, tre të verdha veze, vetëm, ja kështu. Dhe do të razoj mirë, që të shkojnë vezet kudo, pse është janë ato që nuk do të lejojnë që të marri që të thithin shumë vaj patatet, qoftet me patate gjatë skuqes. Sot do të përgatisim qofte me patate dhe me dhe shumë djath. Pa. Dhe do të shtojmë tani kripën, po. Kaq, jo më shumë, sepse ka djathi. Ka dhe djathi, kështu që e kompenson. Piper të zi i cili shkon me patatet shumë. Majdanoz, një lugë plot me majdanoz të grirë. Do të shtojmë pastaj djathin. Ky është djath, djath guda, të cilin e ke grirë në rende. Por fillojmë me misionin. Dhe këtu kemi djath kaçkavall 100 gram. Dhe do të trazojmë. Pra të bëhet masa uniforme. Bëna, po, të bëhet uniforme. Do më falësh një moment, tjetër... dua të marrë pak të rase në vogël, sepse duhet të rajnë vezët. Aty janë dy vezë të plota, apo janë të bardat e vezëve që... Dy vezë të plota, që të t'i kalojmë tek pjata këtu. Ma jep mua se bëj unë këtë. Kalojë të pjata. Okej. Okay. Dhe këtu kam cornflakesat, që i shtypa me dorë. Dhe kam edhe galetën. Pra do të bëhet një mix bashk mes galetës dhe cornflakes. Të ndoshta ju preferoni shumë për mëngjes, po Ida këtë herë na e sjell si një sugjerim, si veshje për qoftet. Edhe kotoletat bëhen shumë të mira me cornflakes nga jashtë, edhe me patatina të tipit nachos bëhen shumë të mira. Dhe tani tu, Bruna, do të vendos të dyja platat dhe Brumin do t'a bëj pak me dorë, sepse kam një mix, jo nuk përthyet ajo, nuk qëndron. E di e shohë pas ke kështu të derdhur. Pa. Yeah. Ida sot ka zgjedhur të vishet me mëndafsh për në kuzhinë. Kështu që... Dhe bëjmë Brumin e qofteve, njësoj, s'ka gjë se mbaruam tani. Njësoj, Brunën e kemi këtu sot, do mbaj bluzën time. Eko ja, do t'a bëj edhe unë diçka. Njësoj, si Brumin që përgatisi me miell, Brumin e qofteve, që ka miksin e djathrave, patate, që në sy duket shumë e mirë. Ja, kam kap një copu që nuk është zirë mirë. Edhe në qoftë se nuk e di që baza janë patatet e shtypura me pirun, mund të mendosh që realisht është një mas brumi e gatuar me miell. Pra ajo trajt kompakte ka arritur dhe është gati, janë bërë bashk patatet e shtypura, dy lloje të ndryshme të djathrave, krip, piper, majdanoz i freskët dhe vezë. Dhe të verdha vezësh. Të verdhat e vezës, e drejt. Pa. Po bëj disa unë që t'i lëktu. Po, shumë mirë që dhe ti marë të shojmë gati. Të përfunduara. I bëni si të doni, të rumbullakta, kështu pet, si të keni dëshirë. Ja, disa
Kujtojmë grafikisht të gjithë përbërësit që nevojiten për të përgatitur qofte me patate dhe djathra, 800 gram patate, 3 verdha vezësh, 1 lugë majdanoz të grirë, 200 gram djath guda, 100 gram djath kaçkaval, galet, cornflakes, 2 kokra vez, krip dhe piper easy. Do të krijojm një shtresë krokante. Po. E kaloj prap në vez për ta krijuar shtresën krokante të mirë. Të plot. Të plot. Pra, pasi jep një formën e qoftes, i kaloni fillimisht në vez, pastaj në mixin me galet edhe cornflakes, sërish në vez, edhe njëherë tjetër tek mixi, dhe pastaj i kalojmë për skuqje, dhe do të bëhen krokante nga jashtë edhe shumë të buta nga brënda, duke patur parasysh i da ka shtuar edhe 3 të verdha vezës, nuk do të thithin shumë vaj nga brënda, kështu që do të jenë shumë të mira edhe pa vaj. Morën merin me një herë në gjyrë, sepse ishte vaj i nxehtë, por e ula unë tani që të vinë pak në... Po. Që të vinë të gatuar edhe së brëndshmi, edhe brënda mos të jenë fare të pagatuar, edhe pse patatet janë të zjera, kështu që praktikisht masa është... Pirsa do shkrin djathra dhe do bëhen bashkë me patatet, edhe do gatuhet edhe veza, brënda, të verdhat e vezës. Edhe një dhe mendoj që është mjaftueshëm sa për të bërë demonstrimin. Se ne pastaj do vazhdojmë të përgatisim të gjitha. Ja, kështu, edhe të fundit më duhet të marë pincetën tani që të kthej. Po, duhet të kthesh nga ana tjetër praktikisht. Erdha. Ja, kështu, sot gatuajmë një kek. Një kek të shishëm edhe të shpejt dhe... Me njëherë, a mori pak në gjyrë. Morën, morën. Me gjitha të kemi të tjera që kanë gjyrën të bukur. Atë në gjyrën e kafes e erët, të qofteve, me patate dhe djatra. Këtë në gjyrë duhet marim. Që t'jen të gatuara. Perfekt. Tani, nga bëm provën e keku t'i da. Ja, ku është keku. Ka dalë perfekt. Ja, ka dalë perfekt, një fryrë, ka ambëlsin e qumshtit të ambël të kondesuar, i ka dhe lajthi, nga lartë pak shiqer plurë për ta bërë më të bukur, po, më të bukur edhe, ja, të shikojmë. Edhe qoftet me patate dhe djathë janë gati. Edhe pak, dhe me thënë janë bërë ta mamë si kotoleta, pavarësi se qoftet janë vogla, ka krijuar këtë shtresën veza me... galetën edhe cornflakesat që kam bashkuar këtu. Nëse do një t'i jep një pak në gjyrë, mund t'i hidhni edhe piper të kuq, dhe aji piper i kuq do t'i api një gjyrë shumë të bukur nga jashtë. Një ide shumë e mirë, se kombinon shumë e pataten. E bën pak portokalli, edhe shia sigurisht që është shumë e mirë. Ta heqim këtë dhe të tregojmë si është nga brënda. Ja, edhe një moment të kthej tjetërën. Po, po. Dhe të shtoj këta. Me qënë se u bë vënd për një tjetër qofte me patate dhe djathra. Dhe, të ndajmë këtë bërë. Të ndajmë edhe atë, të bëjmë testin. Të ndajmë, po. Si për çdo ushqim edhe recet tjetër që nga tuajmë në bilë 24. A, dua kamerën afër. Afër, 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 ja. Ja. Ka dalë perfekt. Është gatuar si që duhet, djathi ka shkrirë. E shkëllqyër. I datë lumë shënduar. Ani me zpres që ti shiojmë dhe ne. Edhe juftojmë ti përgatisni edhe ju të dyja recetat. Do të përshëndetimi nga këndi kuzhinës. Do të përshëndetimi nga këndi kuzhinës. Një fundjavë të bukur për të gjithë tata që në ndjekin dhe për të gjithë shqiptarët. Dhe ty vazhdim të mbarë. Faleminderit, përshëndetemi nga këndi kuzhinës, klikoni në kanalin tonë në YouTube, Vila 24, për t'ju referuar të gjitha recetave që ne gatuajmë çdo ditë që t'i jeni të frymëzuar, edhe t'i shtoni shije dhe larmit rryezës tuaj. Ide atë lumë shënduar të dhe mëndja, si çdo ditë tjetër. Mirupafshim. Publicitet.